zoti Kapri. Sa i përket një deklarate jo vetëm të papërgjegjshme, por indinjuese dhe të rëndë të një anëtareje të qeverisë së Serbisë, reagimi i qeverisë shqiptare ka qenë në kohë, adekuat, nga Ministria e Jashtme, në mënyrë të menjëhershme. Ndërkohë, këto janë çështje që nuk adresohen me karagjozllëk diletantësh politikë, por janë çështje të një rëndësie kombëtare, që nuk mund të tallemi për një aspekt procedural, që një kadet i ri në Kuvendin e Shqipërisë kujton se mund të marrë vëmendje politike. Ne nuk tallemi me çështjet kombëtare. Nuk jemi ne karagjozë si puna jote. Dhe qëndrimin e kemi mbajtur në nivelin e qeverisë, nga ministri i Jashtëm, e kemi mbajtur në nivel politik. Kam nderin të jem kryetar i këtij grupi parlamentar dhe kam reaguar shumë përpara teje, meqë u bëmë si kalamajtë e kopshtit këtu, që duhet të themi kush ka reaguar. Ti ishe në gjumë kur kam reaguar unë, në emër të këtij grupi parlamentar, bashkë me ata që ke në atë kafazin tënd politik dhe natyrshëm ky akt i dënueshëm është dënuar edhe nga autoritetet politike përfaqësuese me të cilët ne komunikojmë, Komisionin Europian, në të gjitha nivelet, qoftë në nivelin e komisioneres Marta Kos, por edhe në të gjitha nivelet e tjera dhe Shqipëria kur reagon. Përfundoni, ju lutem. Por reagon bashkë me aleatët e vet. Dhe prandaj është turp që të vish dhe të bësh politikë. Sa i përket Edi Ramës, ti dhe ata shokët e tu duhet të lani gojën mirë, sepse Edi Rama është i vetmi kryeministër në historinë e këtij vendi që nga 1912-a, i cili çështjen e Kosovës e ka ngritur mu në mes të Beogradit dhe e ka bërë me dije qartësisht edhe së fundmi në Bruksel, edhe në Beograd në tetor të vitit 2014, që Kosova është shtet i pavarur dhe Shqipëria mbështet fuqimisht, jo vetëm e ka mbështetur pavarësinë, sot mbështesim fuqimisht anëtarësimin e Kosovës në NATO, anëtarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Faleminderit.